الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. ثم بعد، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا الآخرة التي إليها معادنا، وأصلح لنا الدنيا التي فيها معاشنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات ترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما يعني الله تتكوشيش وتكوشيروس فعندما الله جل جلاله صوت بالكوس البقرة ميشتد الرحيمة التي شوش بتداشو التي تدرقوا التي محمد صلى الله عليه وسلم dhe me të cilës sintarët dhe me sintarët që ndjekën dhe pasërbukën e ti dhe ditë në gjykimin. Allah më qërë në gjelatë në putër, që të nga dërojë gjenetin, sa të një gjelatë në të mësotë që të gjelatë në, që të nga mësoj, përmën, dhe projën dhe cilëmi, ashtu se që të akonë dhe se që ka të një badorë gjenetin. Allah më të putër, që të nërojë në zjarë gjenetin, si që të nga dhe zotë gjelatë në, që sa të një gjelatë, në mësoj që të duani nga shtë në që përbëdhe në sëtët për të dëdumër në gjenë, që ofte për fjallëve, për dhebërëve, për sjellëve. Allah për lutën në efërcoj fejën të besimin, Allah për lutën në regulloj punë të popës tjetër, Allah për lutën në regulloj punë të kësaj dënjanës për ku e tërë, Allah për lutën që jetë ajo të qëkar në sëtët, në shtonë sëtët dhe të mirë, Allah për lutën që tegë janë të qëkar në sëtët, që më të në nëpritët gjunaën dhe mëkatë. Nërëtën Zotë të në gjelatë, që të jemi në esonde, pre të një njëzën për cilën Muhammed i sallallahu sallam ka përmësuar për të thëmë, sa e që një grupë njërëzësh punë në shpyrë që pjallë në Zotë, si që përmën në esonde. Për të jetuar fjallë në Zotë, ose për përmën në Allah, më shira e Zotë të dhe dhe këta. Allah mu në më shirofë. Da të mërëtet që të si shpëdërojë, Allah mu jutën që të në gjithsoj Allahu që të zëllarë mund të telethoj me melajtët e ti, në zonë që bashkën me të jenë dhe melajtët e zonë. Allahu që të përmën ati ku është aji, në zonë që ti jenë në e në njërë dhe zonë në të moment të përmën ati ku është aji një është. Amen. Tha të janë e se Allah më në e se dhe, e ku këta njërës qohën, pra rrëmë të një të takimi, dikush në qia dhe të rëtë qohën se zonë të va Uahët me se mahtë, në zonë që t'jemi një pa përështet në cilët, prej të njërë që zonë të të faqë gjunarë, e jo të një kaqë përfësia që i kemi pasë zonë të këtë në të njëra dhe se mahtë. Amen. Tjetër si musliman, i vërtet, është si për musliman. Pasë që feja nuk është tjeshtë, në shka që një i vërtet kërëm, dhe me ka që në barëm. Faktikisht, sprova, sfida, u fillon. Kur ti e pranon dhe e deklaron, do të thotë se o do t'i përmbash dhe do t'i rish, ose nuk do t'i përmbash. Nësi përmbash, kjo është ajo që është kërkuar. E nësi nuk i përmbash, je pastaj të mëshira e Zotë. Nëse ajo do të falë, e nëse ose për ndryshe, do të ndodhe e pastrimi, cili do t'jetë pastrim në dhëndje. Një pastrim, i cili mund tjetë me sprova, i cili mund tjetë me smundje, i cili mund tjetë me fatkeqësi, i cili mund tjetë me hekje, i cili mund tjetë me jetëllarje, i cili mund tjetë me sprova dhe ditë gjykimit. E nëse nuk ndodhen të gjitha këto, dhe një jo akoma ka pa u pastruar, atë do të pastrohet diku ku është në vend të rinjshëm. Pastaj në të që besar që zotë në zonë, në rrëve cilë dhe papërështë në besar që në.
فهي أصابت إيرن برلين إلى أمريكا تنيرزت تين بسنطاق كمية أشتو سيش باستروات من مابارنت فيزيولونية كبيرة الدوكشنة كبيرة البرمية أبوريك ومشتينة فهي تنشتيت إذا برنشنة كبيرة ose e padukshmja, e paralizushmja në tyre të ngullohet për mirësohet, të zbardhet, të të mirësohet. Dhe ashtu dhe Zotë që të gjelam në ufret për misionin e profetëve në përgjësi, dhe misionin e pejgamberit së Allahu alaihi wasallam në çati, për me një fjalë interesante që është fjala e Zotit, Juzekihim, Juzekikum, Juzekihim, i pastor njerëzit. Për nuk është njështë pastrimi me abdes, ose pastrimi me busë, është dhe pastrimi shpirtërorë. Ne kështu ju sotë në juve të dërguar në mesi juaj, që t'ju lezoj ju për fjarët e Zotit, t'ju pastroj, t'ju mësoj Kur'anin, t'ju mësoj traditën. Është qëllim Zotit, Zotit Profetit Sasem, për këtë shëndim, që njerëzit për mirësohë, që njerëzit tjetën si besimtarë të mirë, besimtar të mirë në të dukshme dhe në atë që lexohet dhe besimtar të mirë në atë që është e padukshme dhe të lexohet. Po normalisht se rregullimi i padukshmes është më i vështirë se rregullimi i dukshmes. Dhe s'ka dyshim se rregullimi i padukshmes është sukses për të dukshmen. E nëse një rregullon padukshmen, patjetër do të shohësh pasojat rregullimit të padukshmes ose të brendshmes. Në të dukshme në njëriut, përse në atë që duket, jashtë të njëriut, qohë kjo në raportet me Zotin, gjëndë në gjelarën ku, qohë kjo në raportet me njërshë. Islami e këpër kryshtë për përsos njëriut, në të dyja sfera, në të dukshme dhe në padukshme, në të breqme dhe në të jashtë. Momentet që të të kemja muslimanin e mirë, në atë që duke të zohat i mirë, brenda vetësti, i barë brenda vetësti, i tjërsuar brenda vetësti, dhe jashtë, atër kryshtë e muslimanin, që e ka kuptuar fejnë mirë dhe qëllimet e fejtës. E nëse një e rrugohet tjesht aparent të jashme, dhe bota ti e bërë që akoma nuk është rrugohuar, nuk është pastruar, atëherë ky akoma ka nevojë për rregullim. Akoma ka nevojë për rregullim. Normalisht adhurimet që i bëjnë muslimanë, qoftë namazi, agjërimi, zeqati, kështu me radhë, kanë dy misione, rregullimin e të dukshmes, pra ti je i kryuar shumë, të dush falje, të marrësh abdes, je i kryuar pastrohesh, je i kryuar të asjellësh vendin, je i kryuar të tosh në kibla, je i kryuar të rishin kombi, je i kryuar të vish në rrugë, je i kryuar të vish në seshët të jetën e tjerë e tjerë. Ose është mirë që gjatë namazën të veç në rrugë në final vendin, është mirë të ngrejsh në rrugë, është mirë të bësh të gjitha këtë pjesa e dushme e adhurimit. Në adhurimi namazën ka në pjesën e ti pa dushme që është efektën dhe goditën që jetë brëndë njëriu, gjë që e po njëriu më të kujdeshëm, më të mirë, e po më të ndjeshëm, e po më të pasë në shpirë, e po së më thënë shumë të ndjeshëm dhe gjithë gjyri që ndonë me vetën e tia, po gjithë gjyri që ndonë për rrëtë ti. Po kështu dhe agjërimi, është sfidë në kuptimin e sprovës se duhet mos në andër në rekëpontër i këtëva tjetë, mirë po pjesat një të shpjesat brëndë që agjërimi, gjë që ndikon në zbutjen e njëriu, ndikon në reagimin e menëmansi, se tjerë tjerë, si që kemi përmend gjatë këtë në mësime që kemi. Po kështu dhe zeqati, po kështu dhe haqët e këtësili ne jemi ndarë në mësimin e kaluar. Dhe jemi ndarë në mësimin e kaluar efektet e dretë për dreta që kishin adhurimet e jashtë në haqë dhe gjatë haqët të këpërmjësimi njëri. Dhe e kemi ndërprerë, nësa me në mësimin e kaluar, të pjesa e urtësis sa adhurimeve të haqët njërë mbas tjetërës dhe ndikimi i tyre të pastrimi njëri, përmjësimi njëri, shkurt që t'jeshtë në muslimani njëri. Si ndikon adhurimi i haqët. Ne ndale në mësimin e kaluar në gjërat e jashtën, ose të dukshme të haqët, po pa më ndalën në pjesën e urtësive të gjithë të cilit prej këtyre adhurimeve. Ne më ndalën tjeshtë, si ndikon e jashtë në direkt,
Nërsa sot do të shohim se si urtësit e adhurimit haxhit japin efektet dhe ndikimet e veta në përmirësimin e personit. Me një fjalë, adhurimi i haxhit ka të që t'i bëjmë atë mbyllje. Adhurimi i haxhit i jep besimtarit dhe besimtares një mesazh shumë të rëndësishëm. Dhe ky mesazh thotë: Knejësia e Zotit nuk mund të arrihet në qofë se njeriu nuk heqë dorë, nuk fizon dëshira, teka, qeta. Kjo është mësimi më i rëndësishëm që t'jep e dukshme e haxhit. Pse shkojnë njerëzit në haxh? Valla shkojnë njerëzit se sevapi është i moshë, shpërblimi është i moshë, haxhi është ndonjë xhihadi, jep një safiri Zotit. Shkojnë se dhe për gjinarës të ditën që ka dinë në nëna e tjerë tjerë, për shpërblimin që Zotit ka përgatit për haxhit. Dakor. Çfarë do të bëjë njeriu në haxh? Do të largohet nga kjo, do të largohet nga kjo, nuk lejohet kjo, ka pushtet për e bonë, nuk do të thonë, nuk pranohet, ha? Ka në vetë të haxhit frikën dhe shpresën. Je vazhdimisht, mi po për që si haxhit, qa të bonë, të kufizon nga shumë gjone që jenë halal. Për shemë mund të ishë në bashkohet në shtalal, në vëktimin të mardenë në intimin, haxhit nuk bonë. Ma të ashtë të bonë me bonë muhabet e grash, asë shakan nuk bonë me bonë temat tila. Në haqë nuk do më një në ehtë mirë. Pra, mesajën është që nëse do marrë të nësi në Zotët, pa tjetër duhet në poca kufizime. Pa tjetër duhet në poca kufizime. Në dëshira, në epshen, në teka, në qepe, ka sa gjohë që duhet kufizime. Dhe besëm që kjo është mesajë shumë rëndësishëm që muslimatë në të kuptojnë prej adhurimit të haqët specifikisht. Knejësia e Zotit nuk mund të arrihet duke qenë ti plotësisht në botën e qepëve, dëshirave, tepave. Absolutisht. Kufizimi mund të jetë i rëndë për dikë, një prej këtyre pikave, për dikë mund të jetë më rëndë diçka dhe më lehtë diçka tjetër. Rëndësishme, rruga për tek Zotit dhe për tek knejësia e Zotit nuk mund të jetë duke pas një jetë normale, si që bëjnë njërës që nuk janë në islam, cilët nuk e kanë konceptin e haramit, konceptin e halalit, konceptin e detyrave, konceptin e asaj që quhet tek e ndaluar, dëshirë e ndaluar, eshe i shkrenuar, etj. Në islam nuk mund të jetë shumë. Dhe kjo është një përgjithësi dhe haqë që ta jetë si mësim direkt, pra është një mesaj dhe një mësim që jetë për gjithë islamin përgjithësi. Për këtë arsye kemi në islam një listë me urdhëresa që të kufizojnë, një listë me ndalesa që të kufizojnë, që do të thotë se ta rish qenësinë e Zotit duhet të jesh i kufizuar, duhet të jesh i mbrojtur, duhet të jesh i ruajtur. Për të ndalur inshallah para sot në atë pjesën e dytë të haxhit, që është urtësia e adhurimeve dhe ndikimi i tyre drejt për drejtë dhe direkt në rregullimin e njeriut, përmirësimin e njeriut, ose siç e kemi thënë prapë, që t'jesh musliman i mirë, që t'bohesh musliman i mirë. Njeriu me shkëputjen e tij nga vendi i tij, nga familja e tij, me rrugtimin e tij të haxhit, me një mesazh shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me lidhjen e njeriut me krijesën. Që do të thotë? Tek Zoti i gjithësisë, njerëzit nuk të bëjnë dobi, as nuk të ngrejnë, as nuk të urrejnë. Ai që të lexon është Zoti, ai që të di gjëra është Zoti. Nëse ngrihesh, ngrihesh te Zoti dhe tek synimi i Zotit. Nëse bie, bie nga Zoti dhe nga syni i tij. Llogarit, llogarit, sigurt gjithë njerëzit kanë mirë për ty. Dhe ti faktikisht di shumë mirë se ku je. Ti mendon se kjo nuk bëj dobi, nuk ngrej peshë për Zotin. Llogarit kundërtën, sikur njerëzit gjithë njerëzit kanë keq. Gjithë milet, gjithë njerëzit. Dhe ti je mirë ke Zoti xhelal xhelal. A shpreson kjo ty gjatë tek Zoti xhelal xhelal? Haqë të jetë për mesaj. Ta të shkëpullu nga rejesët, në kuptimin, raportit të keshë një me Zotin, po i matë të kuptimin me Zotin,
Krijesat jashtë e krijesat. U shkëputën nga krijesat. Atë njeriu rregullohet dhe përmirësohet atë kur e rregullon raportet me krijuesin. E pse jo atë me krijesat, apo jo në hesap dhe në llogari të krijuesit. S'ka për ti, që ti e krijesat shkak që ne prishim punën me Zotin. A në që se prishim raportet me krijesat, sepse unë duhet të rregulloj raportet me krijuesin, nuk ka për. Si që është asë të punë edhe në hadithin e në nësëntarë në Aishës, ratë e mamë të ratë në Zotin që këtë në gjurë prej saj, e cila të regonë se si ndonë me njëriju, kur knajsh Zotin dhe i dronë njërësit, dhe i dronë Zotin për të knajshur njërësit. Pra është këtë në e krijesat. Në moment tjetër, e rëzishtë që ka të bëjnë në haqën, ose adhurimin e haqën prapë, në të të marrë në detalët të në, është adhurimi i ihramit, ose pjesa i ihramit në haqë. Ihramit. Normalisht i ihramit, veshe i ihramit, du t'i japë në mesajt djerë në një. Ihramit në dy copa, që në gjësën me copa dhe kjefinit. Sot ti e duke u qvesh dhe qveshesh, kom të futesh, pa t'jem banjo, gjvishesh, rëgullosh, e tjere tjere. Dhe njërë do të qojnë në mend të qka tjetër që do të ndodhe me të, kur do t'vim duart e huaja për ta qvesh, për ta rëgullu dhe për ta përgatit dhe për t'i vesh qipim. I hrani është mesaj qarë se kjo po nuk vlen as pak. I që asëgjë. Mbretin, ministri, pastori, i varfën, cilë dheshin i hramë. Që do të se të këzotin vlejnë, absolutisht poste. As pozitë. Kush e qënë vëndë, do thënë, ja e hapë, ma lapë që të i bëndë për i këzotin. Njëri cilë këzotin i ka dhënë në përgjithësi të cakuar në të të bëndë, dhe e kryen në të përgjithësi, dhe e hapë që mëritor, pa të shqip që a i nuk tjetë si njëri zakonëshu. Ama nuk është kërë kriteri dalus. Nuk mund tjetë kërë kriteri dalus, mund tjetë një njëri në popull, në një njërë se dhjetë një uhejqës. Ska dhjetë e. Ashtu si shë në një moment cakura mund tjetë një uhejqës, shumë në një njërë se sa një një për popullë. Rarës si ka raportet e brëqme me Zotin, gjendë të darë. I rani e qonë njëri tek bota tjetër, tek dalje në kjo bot, tek qëtimi, që që merë mesajë dhe merë shpirti dhe merë zemë e rëmë disa mesajë direkt. Këto që e lëvizë dhe shëtë një rëmë, këto se kjo bot është papirë, këto se të bot dhe lejtë, këpëtën se këto se të këzotë që dhe zemë në lëvi asje, vetëm sa më shumë ishë brënda me Zotin një njërë. Dhe në dukje, pëse jo, me Zotin një njërë. Që ne nuk temi t'jesh një me Zotin për brënda, e jash nuk ka përmeta, pëse nuk t'ishtë një me dhejnë. T'jesh një me Zotin për brënda, dhe t'jesh një me Zotin jash. I hrani, në ndikimin e vetë, në përmjërsim e njërju, sepse në përgjithsi i vdekja, i pa mirë që ta përdojnë njërju. Në përgjithsi i vdekja nuk të dëmton, pëse e dëmton. Po pëse nuk të ndonë, nuk stresonë në ndonë dikush. Këj stres që ty të ndonë përshka të kujtim të vdekjes, faktikisht është mirë, sepse të thjelonë, të zgjonë. Bënë që të shumë zgjonë, më në kujdesë. Këj stres bënë që zonë të përshik, kështë ti e sa asa gjunale, përshka këti stresi. Ose të gjejë, kështë ti sa asa gjurale, përshka këti stresi. I cili i shkëpun të knajësit dhe të një e kësa e bogët, si që ka e nërë për në mërë, së rëbohu, alethi, ose në. Një moment tjetër interesant, që ka të bëjnë me adhurimin e haqët, është shkërputja e njëju nga familja, nga vendi i ti, dhe largimi. Faktikisht, largimi është largimi për kohëshu, si që është rastin e haqët, ullëtimet e tjere tjere, dhe ka largim për hershë. E këj largim një përheshëm, i përheshëm ka një problem. Largim një përheshëm nuk të letë mundësime korrigjimit.
nëse nga rritin përkoshën të këthjela. Por njëri më të të ndiku, dhe është i vetëm, apo është shëqyruar, dhe me diton, me ndon, shumë gjëra më të korrigjoj, shumë probleme më të shofi, ndryshet nga që ka parë nga që në vetë e kje se problemi, ta një parë përjeton nga jashtë problemi. Në më të korrigjohat e tjere tjere. Mirë më kohë rakohet në një votë, për votën tjere. Ska më. Dhe njërë të kuptoj se këtë largim mund të ndohë në shdo kohë. Këtë largim nuk ka fatë. Dhe më rëzohet të ku, shkëntarë të kanë gjetur gjenë përgjegjës për vdekje. Shkëntarë kanë gjetur se në përmjet analizëve të gjatë mund gjenë se ku. Pra vazhdu të si puna kjo një një të atëherë. E thonë, pa një, pas të e thonë një se pas këtë një gatë. Nuk ka, vetëm asaj nuk dhjetë. Ti që njëse për hapë që ndoshtë nuk thejë. Nisës për një uktim për ndoshtë të këtesh, ore dhejnë nga shpia dhe ndoshtë të këtesh, ore dhejnë gjumë dhe ndoshtë të këtesh, ore ure shpër të gjërë dhe ndoshtë të këtësat. Kjo është. Pra dalje e rotë të rëndytoj me dalje nga kjo botë dhe se në përtejt njëri ju duhet të emigrojë. Si të emigrojë, thotë të janë njësë për Allah, se në të e muhajgjë më hegja ma në Allah ma muhajgjër, emigran, është aji që emigron nga gjërë që Zotë e vëndaj. Kështë emigran, se nështë aji emigrimi me kuptimin islam të emigrimit që njëri në vendin e kufrit, në vendin e besimit, në të matore, e ndoshta, kjo nuk është e mundur për shumë ashtinë për të hojë. Mje po kryptoj, dyti emigrimit është një mundur për shtapet. Nërë në shkrytën e një gjithë tjetë, ca më shtimin e të pohë. Se të nuk të tjetësh si qëtër tjerë, nuk të tash të qanë tjerë, nuk të pishë si qëtë tjerë, nuk të tishë në po vendë në kurin tjerë. Ka në diqka për një shtimin. Një po tjeshtë sigur se qëtësim dhe krejësim që tjerë kryptën e një gjithë në të pohë për para atjeretit, është shumë më shumë se sa jo një mështica që ty mund pohë. Ona një haqër të se vidi lati, jenë që të ardhë në mërata në të tira, ose e kush e t'i kronë për e të allahë për të po, zotë të t'ja për të njëra. Kush e t'i kronë për kuptimin islam të emigrinit, po atë kush e t'i kronë nga më katë të në gjithatë, zotë të t'ja për që të si shkëtërore, prejtje, të brëndshme, a i të t'jetë një. Një moment tjetër, interesant që ka të përë me kufiri i mikata. Ata që janë qenë haq, e din sa qështë i më rëmëtjësh qështë e mikata. Mikata të të kufiri, ku ka në njëri nga gjendja normale e zakonshme, në një gjendje kujdesi, adhurimi, ihrami, ndalesash, e tjere tjere. Të është njëri për djetarëve, të të këj moment i përjason shumë vijes në darëse të kësaj bote në botën tjetër. Ke parëtë, kalon avionin, bojën e njetën, kalon, një vijë është. Kalon e këtej, kalon e një botë këtë tjetër adhurim. Parë këtë moment ishtë një botë këtë tjetër adhurim, prapë këtu ishe musliman, edhe këtu e prapë musliman. Tu është botë tjetër, përse tu fillon një përjetim tjetër, një botë tjetër. Thot, edhe jeta ka një vijë në darëse. Dhe vijë ndarëse e jetës është momenti i largimit nga kjo botë. Do thotë njëri po haxhi, shumë godit ka ku, të vdekja dhe të kota tjetër. Për andaj për të përgjë, pa gjuna e për haxhi. Për andaj të falim tjita gjuna. Për andaj njëri që e për haxhi në sukses, nuk ka shumim tjetër për të vetëm se gjenetit. Se për kështë të mërë cilë që njëri duhet i marë, për kështë dhe gjëra që duhet me ndonë njëriju dhe mesaje që duhet përqohet e njëriju. E njëri cilë e ka këtë botë të brëndshme, të vjetër ka shumë me botën tjetër, me vdekje, me jepo me jetë në varë, të jepo me të... Ky njëri si bëhet faktikisht. Ky përmërsohet, po njëri shumë një. Sepse është shumë i ndjeshëm. Njëri cilë e ka këtë vdekje dhe ka këtë afiretit,
nuk mund të jetë si një tjetër i cili se ka më në fare. Për këtë arsye të ka njerëz që shkojnë atë dhe ndryshojnë komplet si njerëz. Në natyrën e tyre si edhe në të tjerë. Se ka dhënë efekt. Dhe ka të tjerë që shkojnë dhe kthehen siç kanë shkuar, për mos të thonë atë që është bërë keqja, që mund të kthehen prej haxhit në keqje, Allahu më pranon. Zoti na rrugë Zoti më pranon. Në moment tjetër, interesant që ka të bëjë me adhurimin e haxhit, është momenti i telbijes, telbija, që është fjala telbija, që të thotë? Labbaik Allahumma labbaik, para përsejmi, labbaik Allahumma labbaik, kjo që uëm të lëbje. Si që thonë të këpiri, ku fillonë mazën Allah e për të këpiri, kësaj thonë të lëbje. Të lëbje, do thonë formula e përgjigjes. Kush e ka thirë, kush ka thirë, ku të pojë thunë? Allah, për të këni një për të djerë në zonë të të gjelatë. Këtu labbaik Allahumma labbaik, لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك تبرجيجي أو صوتي تبرجيجي باتي سيكون نماز دغير كل ليلة نماز شابان قلني كون ديريك نزوم من الفاتحة أنا بلو بشكشو كل بيان سيجة قلني كون نزوم أنا دل بيان تكون ديريك نزوم باتي ديريك نزوم ديريك لبيك اللهم لبيك të përgjigjen ty, o Zotë, ty përgjigjen. Po kur të thirë ty Zotë, Zotë të ka thirë dy herë, që janë të registrume se dy herë, sepse faktikisht ka thirë në nështë të janë njërë, po njërë në ka registru dy raste. Raste i ka i, ku Zotë i tha, o e të në gjimnasën, një haqë, një atu e rëgjarë, në marë kulli, lanë e një atu, në kulli feqë në amin, në shë në nafra, në mërë të kusë në lanë, që të vinë me përraqët, e njërësit të do të përgjigjet, do të vinë nga skajt më të larkëta, në kërë, apo të himur, dhe le, apo të kanëruar, do të vinë të përgjigjet të gjestërë. E di një njërë, tha zote dhe përrejnë të thiri njërës, tha zote si të frasë, tha zote të thiri se që në e fjallë të kata. Dhe thiri, kështë thiri e parë që është registruar. Thiri e ty të registruar, të janë rejnë zote sasë e përparë, se pon të haqën në të njërës, ju drejtua në një gjera të shokë të ti, të musliman të dhejtë të gjukimit, ja i më në nasë, i në Allah e këtë të ali, në haqë e hëmëqë. O njërës, Zotë jo ka bërë obligim haqë, pra ndaj përgjigjë në urdërit Zotë të ka bërë haqë. Dhe kjo përgjigjë duhet tjetë e në njërështë të të leoj, fonesa, e kësa përgjigjë për personë në cili i ka mundësi të shëndetësore dhe i ka mundësi të hëmë. Edhe në shëve njërë të të një. Të një të thu, lëbëjk Allahumë lëbëjk. Të përgjigjen ty o Zotë, të më dikëm direkt me Zotë. Unë është sa për e haqive e ka të mendin këtu, se po flasën me Zotën, për thonë lëbëjk Allahumë lëbëjk, është që të tjetër. Lëbëjk Allahumë lëbëjk, të përgjigjen ty o Zotë, të përgjigjen. Të përgjigjen të kërësatë. Dhe fjallë lëbëjk, lëbëjk, ka një kuptim shumë interesant, lukë për shejtë, në gjuhën e rapë i thonë palcës, ose zemës. Pra o Zotën për përgjigjem nga lakërësia e shpirtit tim, për përgjigjem nga zemën një. Një i cili e ndjenë të lëbijen me këtë kuptim kërë e bëndë të lëbijen, a më nuk një kërë në përmërsimin dhe rëvullimin e personë dhe në tjërsimin e shpirtit tim, normalisht që do të një formë. Pastaj, normalisht të vazhdojnë të lëbija në kuptimet madhështore që ka, i përgjigjen të i rëstën në Zotin i përgjigjen. Lëbejke Allah me lëbejke. Lëbejke nga shërike dhe lëbejke. Vëtëm ty o Zot përgjigjen se ti e i vetën parta. I në hëndë, ty të akumë gjitha për në rejtë, pa të shqipë. U e një mëte dhe bekimet e përgjitejnë. U e mërë, dhe sëndimin të akon të lëshe, ti i vetëm, parë të akon të parë.
është një formulë që e thotë besimtarin në haqë në kohë të caktuar, nuk të thotë gjithmonë. Me posa e shë e thotë, kryon atë kontaktin e drejt për drejt me Zotin, gjenë gjenë gjë që normalisht duhet të japë në pasojat të shpirti besimtarit, të zemrën e ti, të bota e ti, e përqim. Vashtër me pjesët, më thëmë, me detajet e adhurimit haqën, që është futja njëri në Mekë. Kër njëri u futet dhe e kalon zonën e Mekatit, është ajo që këtë zonë e sigurisë së parë. Dhe në momentin që futet në Mekë, vjen një zonë tjetër që është toka e shenjtë. Mikati nuk është tokë e shenjtë. Mikati, pra kufimi i parë. Kufimi i dytë, që është Harreni, toka e shenjtë e Qabës, e Mekës, ajo është diçka tjetër. Dhe në momentin që njëri futet Mekë dhe futet te kjo pjesë, normalisht fillon të përjeton domethënë diçka tjetër ndryshe nga çfarë ka përjetuar deri në këtë moment. Pavarësisht dëmit, pavarësisht stresit që mund të ketë kaluar, a mundet që të ketë kaluar. Pse fillon ajo, si më thënë, përplasja në botën e tij të brendshme mes shpresës, frikës, shpresës se ja arrita, dhe të shpreson atë që Zoti ka parë, frika, orë mërë në të nëmba, do të bëja ashtu si që duhet. Dhe në përgjithësi, haqit e kanë të mërë, në përgjithësi, e kanë të mërë. Të paktën, në këto vide që ka pas haqen e dukuar në të gjë, nuk pysin, duke bëjnë më të mirë, duan të bëjnë sa më mirë, ndoshta mund të ketë dhe pasoje, lodhje, mundje, tjerë, tjerë, jo, në nësi më të bëjnë më të mirë, dhe kjo është që mirë. Pa, fillot njëju, e ndjenë më shumë. Lërë në pasaj për qovë qabën më dhushme, që është vendi i shenjë, ose zemra e vendi i shenjë, a i vendi të kiciri ka nërë në qitë dhe jo në mërë në Zotë, përveç njërët, për e tyre që ka qenë dhe që është asaj, a i sva personit cili nuk do të desë dhe nuk do të rëvojt dhe kjo botë pa e përë dhe i haqën, si në qitë dhe jo mërë të tjerë, si shka e mërë në mërë ose, si kur të arë shokë i saj, birë në njërës, nuk e thënë dhe dhejtë Allah në lepejtë, pas të shkara grupe në mejë zonë të zonës. Për njëri u shëtë qabë, aty pasaj lidhën me qëfarë, lidhën me pejgamberi e zonë të gjithë shëtë. Gjithë pejgamberi të në atë të rukë, ty zonë të krasje. Për ty zonë të zjodhe, por a më të bëjmë është të sështuar, a të bëjmë është të sështuar, a të të kërë është të sështuar. Pasaj, jenë vendin më të zjedhër të Zotët, misi përfaqën të tomës. Êshtë dhe më të zjedhër të Zotët. Kush është qabë? Gjaminja e qabës, është vendin më të zjedhër të Zotët në tomë. Për ka është dhe namazën të nuk është vendin të tjera, si shka dhe në mundë të bëjënë, së në mundë të bëjënë. Pa këtë e në privilegjë që të Zotët ka tomë. Dashurin. Dhe një kësë ishtë, ku duhet me pas shumë kujdesë. Sepse dhe në ndimet e kësia, që fëse një është ti është që komë me në bokejsh, aty të nërë. Si që ka përmën, Allah, që të gjithë të kuram. Do shë duke përmën, kanë në rëmën në bokejsh, dhe nërë që përmën të bërë. Jo së në vendet e tjera, po ta në është keqë në vendet e tjera, dhe nuk e përmën të nërë. Si që ka në nërë në këtë e në mirë, sallallahu, alenë, ose në mirë. Normalisht që, në zemrat e njerëzve, qapja gëzon një loj shejtërie, një loj vendi që nuk bie ndeshje me principet e besimit. Pse? Sepse është simbol. E Zoti që të gjitharu vete ka vlerësuar qapja. Për këtë është vetë, si adhurim dhe Allahu muslimanët do të luajnë në qapës, të tjerë tjerë, e prekin qapët të kjo qoshë, të kjo qoshë, të tjerë. Pra është, normalë që qapja të ketë vend, të këzemër e njërës. Mirë pa është këtë të këtë më shumë ose, është një shkatit që të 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 të
Tek besimtari dhe tek besimtare që është Zoti i qartë. Allahu Xhelal Xelaluhu. Pa nëse njëri u dje dhe ka shqipës, ndjen një lloj drejtërime, knaqje, ndjehet mirë etj etj. Faktikisht qabja si mur, si copë, nuk është se ka diçka ajo në drejtë. Po është Zoti i cili e ka vlerësuar, do është Zoti i cili, domethënë e ka bërë si simbol të njësimit të Zotit në tokë. Është Allahu i cili e ka vlerësuar atë vend. Atëherë raporti me Zotin duhet të jetë shumë më të mirë dhe ndjesi në komunikimin me Zotin duhet të jetë shumë më prapta se sa thjesht ajo ndjesia që ne ndjen në një moment kur shohim qafën apo kur jetojmë në xhaminë e qafës dhe pas qafës përballë madhështisë së qafës. Tavafi i qafës. Tavafi i qafës është namaz. Për këtë arsye, nuk lejohet që të jesh i zbuluar. Për këtë arsye, nuk lejohet që njeriu të jetë pa abdes. Për këtë arsye, obligohet që imami që të jetë i drejtuar. Si zbulohet namaz nga kibla në tavaf duhet të jetë i drejtuar nga qabla. Si? Jo me fytyrë, po me kamë në majë. Vetëm se Zoti, dhe kjo është kërcia e madhe që zbulohet sot, në këto kohë dhe në këto ditë, e ka lejuar thot në tavaf flasë njëri. Tho dhe jo njësë asë, e salat, e tawaf, e bilbejti, salat, illa, e në Allah, e baha, fi e kelam. Tawaf e dhe qabës është falje, është namaz, si namaz, vetëm se Zoti ka lejuar që të fitët. Thash, dhe i para 50 vjetësh, nuk ka qenë një problem se folë që të avave dhe nuk folë. Së si qare ka qenë gjithë mone lirë. E këto 50 dhe të fundët, normalisht që, e kuptonë në kësime të madhe të zotë, pëse zotë në të avave ka lirë të folë. Sa u deshë në është bërë mërëci, u deshë në një e sa 1400 vjetë. Pra një më klasës të mos në të lojë zahmeti, që bohen, janë 8 milion veta për të bohen të avave. Duhet të mbyllë të avarin për 5-8 milion metra. Duhet të më fërë, mështë duhet të më fërë. E rëzishme në qëtë të këpjesa e parë, të është namaz. Salat, kjena salat, që të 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 më fërë në rëmë? Fajnë. Ha? Që të të të? Lidhje. Salat, të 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 lidhje. Namaz është qëtë për lidhje, pëse se të lidhë direkt me Zotë. Për të ashtë të tawafi, të lidhë me Zotë. Që do të thotë, i e njësë është namaz, pra dhe në shumani duhet jetë shumë i kujdeshëm në tavaf. Shumë i kujdeshëm në lidhje me mënyrës e si duhet të bërë tavafi, dhe shumë i kujdeshëm në përjetimin e tavafi, dhe shfrytëzimin e kohës tavafi, aty ku duhet thonë Allahu Akbar, duhet thonë Allahu Akbar, aty ku duhet bëhet duaja, duhet bëhet duaja, aty ku duhet të ecë shpejt, duhet të ecë shpejt, aty ku duhet zbulu krahët, duhet zbulu etj. Se jesë në muslim në namaz. Pra tawafi vazhdo të lidhë prapë me Zotin, të lidhja të lidhë me Zotin, tawafi të lidhë me Zotin gjithë të gjithë. E nësë një ju ka një kontakt për 7 rëtullimesh me Zotin gjithë të gjithë dhe lidhë se është me Zotin i lidhë me Zotin gjithë të gjithë. Si do tjetë tawafi i ti? Dhe si do tjetë e bërgjën e ti? Si do të lidhë shpirët i ti? A nuk do të ndihmoj të rëmëdimin dhe në rritjen e ndjeshmëris së botës e ti të brëndshme të pastrimin e ti, normalisht që po. Thoshte, dikush prej dietarëve, u komenton të tawafin, thoshte, për para se të bëj tawaf, trupi jotë, qapës tjetë zemra jote, ajo që bëm të lafë me dhikrin e Zotë, që të qëtë. Pra bëm të lidhjet me
Zotin Gjellë Gjellë, ku ka përmendur bashkë mishtë Allahu Gjellë Gjellë. Dhe ne jetim shumë një që përmendja Zotin është dukshme, është të një suhanu atëmi. Dhe ka përmendit Zotin pa dukshme, a ishtë një ju, kujton Zotin e ti, mendon për Zotin e ti, madhështin e Zotin e ti, për prisit e Zotin e ti, në atë që ti ndoshtë nuk le të zonë dotë, se shka përmendon një ju, a kësi pa përmendit Zotin në botën e ti të brëqë. Në moment tjetër interesant që ka bërë në haqë, pa përse se një asë njerë nuk të këshillon të pjesë haqive për shkak të safnetit, për shkak të trafikut të madhë njerëzorë. Gjatë haqët është momenti i pothjes e gurit si. Ne nuk këshillon sepse pothje e gurit si, në adhurimi në haqët është shënet. Shënet, që të po? Nuk në gjemi, një po dhe bërë, kështë përpim, po në bërë, s'ka asë Në duke qenë se vajtët e gurizi ka pasoja, për personin ose në këtë pasoja në tjerë, ne vajtëm është të këmë shkuar në qëtë që mos në bëjmë bëjtë të tjetë, sepse pëse në mu shtoha të këtë se klientët vuaj në poqë, nuk është obligative në tjetë. Mjë më faktik ishtë gurizi simbolizon zbritjen e të shkallin në gjenetit. Dhe e shkërë i zi, jështë ka zbrit i zi nga gjenetit. Se ku ka zbrit nga gjenetit, në përjeme se se ka zbrit i zi. I parë si qumështë. Po pëse është në zirë, po dhe ka në zirë gjynarët e njërësit. Pra vetëm ka ishtë me nëllë njëri në fjatë për burinësit. Nëse gjynarët në zirë burët, qaj të në zemë së rëmë? Këtu kuptonë njëri o atifin e përjeme se ose në cili thotë, Se sa e që një i bërë një gjuna, thotë në zemrë ti e për një të pikezezë. Por bërë një tjetër, shtohet e për tjetër. Por bërë një tjetër, shtohet e për tjetër. Por bërë një tjetër, shtohet e për tjetër. Dere i sa, thotë dere i sa të nëzinhet zemrë. Po mjë e unëci, po pas taj, thotë e nësi në tjetër, pra për është në kapë në gjuna, thotë i kthehe për nëshë, dhe Allah në rëmë. Se ka e në zezë, dhe pisë, po që pa e ujë përshemë. Pa më kërështë e zezë, dhe pisë, Dhe e këtë në përndus, tërë shumë problemë të më në sëpërë. Pushe pas të zemë, topi, si fari, qëni fari, si adonimi, tjerë, tjerë. Pra gurizi, është gurizi, jësë ka zbërdi zi nga qjellë dhe nga gjeneti, e zi se zi, e kam bërë më kapë të gjitha. Gurizi ka zbërdi nga gjeneti. Pra në to, Ekziston të qëka që ka arpe i kujnë? Për gjenetë. Subhanë. Pa Allah më i kujton njerëzit në përmjet kurit zi, se e i vendi jotë nuk është këtu. Vendi jotë është vendi nga i cini ka arpe i kujnë. Kuj kujnë është këtut për i diku. A i është vendi jotë. Por në pra të vendë, se këtë pot ke për të adonë. Kjo pot ka për të nëzirë. Gurizi, në një hadith që të thënë, jeminu Allahi fil ardhë. Thëmën safa ahu, fa kërën në manë safa Allah a zërëgjët. Gurizi është dora e zotët në topë. Që është për me në hadith? E kush e prekët të, është njësë që kërë ka dhënë besën zotë. Normalisht, atyri nuk ka kuptimin që ne nuk ta kuptojmë, po në fakt se atyri është i përfolur. Është saktë, apo jo? Po edhe pra nëse të themi që atyri është saktë, ka probleme të, pra nuk e kupton dedikimin tek Zoti me kuptimin e kujt. E respektit dhe vlerësimit. Kemi thënë këtë gjë edhe herë tjetër. Kemi thënë kur diçka i dedikohet Zotit, nëse nuk është cilësi dhe atributi i tij, ka kuptimin e vlerësimit dhe respektit. Se shkemi thonë e për deven e Salihu, ale i se kam që kemi thonë? Ha? Si e ka e më deven e Salihu? Na katullah. Në mësë posë për kërë, për që të thamë? Na katullah. Qdo të thotë na katullah? Deveja Allah. Se ka zotë të dhe? Jo, kuptimin e vlerësuar shumë të këzotit. Me një vend veçan të i Zotë, pra deveja e Saliut, nuk është deve e zakonqë, nësi tjeta deve. Se Zotë e kërjoj deve në Saliut si mregullit.
Isa a.s. i thuhet Ruhullah, shpirti i Zotit. Por çfarë thënë shpirti i Zotit? Në kuptimin e vlerësimit, nderimit. Pra askënd Zotit nuk ka quajtur në shpirt i Zotit, pra është se gjithë shpirtrat janë prej Zotit. Isa a.s. ka quajtur në nderim. Pse? Sepse është më i vlerësuar, më i nderuar dhe më i veçantë. Se gjithë shpirtrat e tjerë kanë ardhur nëpërmjet kombinimit nën vallë, ndërsa shpirti i tij ka ardhur në botë dhe ka ardhur njëri në Jezusin a.s. dhe Isa a.s. dhe Isa a.s. dhe Isa a.s. prej në nësë pa pas vallë. Është kjetë në qabë që quët e dëmërtëse, e dëmërtëse. Cilë për cilë me jamin sa ose të përkëndë se kush kapët atë dëmërtëse dhe i lutët Zotët është vend ku pranonë në rëtjë. Kush është dëmërtëse në qabë? Nga derës, po për nejë derës. Mes urit zi dhe derës qabës. Për të me e pjesë, qërë mërtëzën. Mërtëzën. Në në është një këshilë e bëqit. Në është të kapër e gjithë që duhet një farë këtë pjesë. Pse? Sepse janë e shumë momentet këtë Allah më të përgjithë të të sërovit në arshë, që s'kapëse në ingarkua që në edhe me këtë gjionë, ndërkohë që jenë haqë në Arafat, Mina, Muzdelife, Kekura, qitë janë momente duash dhe lutje shë shuqe, a më faktë të kishës interesantë. Pra, pse po i përmenim të gjionë? Po i përmenim se, kur temi përgjithë të zotit lutjes, a i angazhim një robit, që si e si të përgjithë të zotit, a ndikon kënë bomë dhe prëmshët një ju, apo flasë për mërështimin e të brënqëmës, për regullimin e të brënqëmës në patë në mëshë? Po, për këta po flasë. E ti ishë sikur se këto lojë njësishë, ndikojnë të një ju që e përmjështohë, një fjellohë, po dhe në ndjeshëm, po dhe më, si më thënë, më i kujdeshëm një. Shkojnë të një pjesë tjetër që ka të bëjnë në adhurimin e haqët, që është urizëm se. Pra, çfarë do të bëjmë? Jo, jo, që është ulti më i mirë atje atje, dakor, ujë të bekuar atje atje. Po çfarë do tjetër për ujin e zemzë? Ha, dashur. Për çfarë pije? Për çfarë pije? Për çfarë nje? Çfarë dëshirë të kesh ti, Allah ta plotëson atë dëshirë. Pra, çfarë bën të zemzë? Të lidh me këtë me Allah. Allah. Po njërë që ka pikë ka shumë i zemzemi, e është një ka shumë me Zotin dhe e ka ndjerë doanë, kjo është problemi lutin e tonë. Gjitha lutin e tonë më ndonë si lutin e zemzemi, papi zemzemi. Pse, sa e ndjerë një ju? Sa e ndjerë lutin, kërë e po? Kjo është sekreti lutin. Atëm, kur pinu i zemzemi, përgjëndroa është komplet, e ndjerë lutin, edhe normalisht edhe u zemzemi, nuk e mojnë faktën. E ujtë zemzemi, për që kanë dikim të kënjëju, në njërë se si e përjeton, për shëndrimi ti, si e ndjen lutjen, sa shumë e ka ndarë në menjen, që ku pinë zemzem, lutja është ndarë në, dhe kjo është një problem tjetër i lutje dhe pa unë asot. Ne lutëm e dhe thejmë, ndoshta përgjigje Zotë, ndoshta në përgjigje, dhe kjo është një problem, që mund tjetë se bet që Zotë mos ta shofi fare lutje ta. Ti kur bërë lutje, kjo tjetë sigur se Zotë ka më të përgjigje. Po si temi sigur, mungesa i saj sigurie është një për shkaqje që Zotë një përgjigjë lutjeve tona sot. E në zemzem njëjo e kam lënë, thotë, kam premtu vetë Zotë, po Zotë ka premtu edhe kërje kështë tija, po ta kesh mendjen, po t'eshe përgjendru, po t'eshe sigur, e në zeshme. Edhe kjo është një moment tjetër për lidhjes me Zotën. Një që lidhjet ka shumë me Zotën, e ndjen ka shumë Zotën, ka shumë komunikim direkt, e padukshme atime, me Zotën Gjellegjellar, në më nëmërsh, kjo të ndikoj në përmjësimin për njëju, dhe kjo është tematika e mësimit tonë, kjo është tematika e mësimit tonë. Një moment tjetër që ka të bëjmë haqën, është sali. Që është sali? Sali në haqë, kushtuar të sali? E të zemë nësë dy, kodra, Safa dhe Merve. Shkome se ndajë,
nga Safa ajo në Merve. Pastaj nga Merve ja në Safa. E kështu me radhë, sa herë e bën këtë punë, e bën këtë punë 7 herë. Nga këtu, e cejate. Kështu është njëri në këtë botë, lopët, mundohet. Njësoj si e cejate e kujt e Haxherës. Ajo kishte një hallë, shumë malë. Apo, kush ishte halli sa? Jo, mi, ishte halli i fëmijës, si dilte prej problemit së në. Edhe një ju në këtë bo, varë se shfar halli më banë. Varë se kush bohet halli ti. A bohet halli një ju, bota tjetër për fitimi kënë si zonë? A bohet halli ti në këtë bo, jetë në këse bo. Kush ti jetë halli ti, me të do të lidhët një ju. Kush tjetë halë i ti, me të do të tjetë njëri. Tho dhe jam Jezus Krist. Kush është halë i njëri, kush e përnë halën e ti në këtë botë, botën tjetër. Allahu që të gjelarë mu, do të marrë për situatën e ti. E do t'i di kjo botë, e përurë dhe në mështruar. E Zotit do t'i jabi pasurin në qokës dhe mes syve të ti. E kush bën hallin e tij, e qëllimin e tij, këtë botë. Zoti që vëzhgon mund të arritë varfërinë, të ta vëjë varfërinë mes syve. Do të varfërojë gjoksin e tij dhe shpirtin e tij. E kjo botë do të vinë të se ajo që ka Zoti ka bërë ka dhënë të rrisë për të, që ka shkruar për të ta asgjë më shumë. Varfësi është ai qëllim. Dhe kjo është ajo që faktikisht bën ndonjimin mes lodhjes dhe mundit të besimtarëve dhe jo besimtarëve. Se të dyja palët në këtë botë lodhen dhe mundohen. Se ti kujton se një që nuk është besimtar në lodhen, nuk ka probleme me rrobën, nuk ka probleme me qiramën, pse nuk ka probleme me ujin, me faturat të dritave. Si s'ka probleme? A s'ka probleme me fëmijët në shkollë, apo kur ligjon dhe t'ilë ka, normalisht. Tek të dyja grupet, tek të dyja kampet kemi lodhen dhe mund. Po varet se çfarë synon gjithë secili, në basë të saj dole dhe këtë i mundi. Besimtarë të rohë, shpesë që të këtë kënësinë e Zotë dhe gjenetë. Besimtarë të rohë është një sprovë për mu, përqe situata e vështirë. Në është sprovë për mu, prapë që se situata është në të një njërë, po, a do t'je falendruar si Zotë për të të një njërë. Nërsa i tjetë nuk i ka fare për koncepte, thjeshtë të vojtë, më vojtë, diqë, maru, ankoa, relelova, pëpse, apo ku është Zotë, pëse nuk e mërë Zotë në dorë në punë, pëse bëhë është të tjerëti. Rebelim, mështërësi, dhe e vunë, stres, depresion, shko varët, shko mytët, shko imanë. Nësë vëzintarë, po, kader, kader, a shkujtë Zotë, së tarë, a shkujtë Zotë. Këtë botë ndryshme. Atër varët se qëfar të mundot ty dhe qëfar këtë t'i halë në këtë botë. Haqeve patë t'i halë dhe Zotë i rëzili, halë. Pse? Pse? Halë në Haxherës, ishte halë ahiret e pa halë dunjaje? Halë dunjaje, po i vdis të fëmija, a vërë, si ishte halë ahiret? Mirë po, Haxherëja, qëfar pa ti thonë, më përpara, ku më në lërë dhe prej? Këtu të apo e vërë? Si po të në lërë tu? E që përë, që të të prej? Fëmija ishte i vogël, gruja ishte e pa njohën në atë zonë, asë njërë, ishte atë qërë, po ja pa këtu do të rritë. Pasaj e kape situatën dhe Allahu, Allahu dhe, Allahu dhe që, a Zotin, ka u kru kështu? Tha po, Allahu. Qarë përshë? Atëherë tha, nuk në hëmë Zotin. Për raporti sa ishte me Zotin, pa pashtës të ishte obliguar për punë të dynjasë. Që me gjithë kondizim, që me gjithë rrisë, që me gjithë është obligim dynjarë. Allah është dhe që ka se nuk dhe të botë, dhe ka deshë të të shëtu, mi më të nuk dhe të botë që ti, të është e po mjeka, i dhe të nuk dhe të nuk dhe mundohesh. Dhe kjo është e që me ndemi, mbështetja në Zotë nuk mund tjetë mbështetja që ose mirë nuk bon, mundin dhe lodhin. Mështë kushti i mështetit se Zotë është lodhja dhe mundin. A njështë në që më në një cili
i është mbështet Zotit, tamam, a i cili me mbështetjen në Zot ka bërë lodhjen edhe. Vazhdo. Momenti i hajtë, kështë të kutëm një pjesë në haqë. Arafat. Arafati është gjëja më e gjashtë në botë të tjerë. Në dy koncepte. Koncepti i parë i gëmbullimit njerëzve. Aty në Arafat gëmbullohen njerëzve. Pa dallueshmëris mes njerëzve. Mbledhjes njerëzve në një vend. Hallet dhe preokupimit. Kush hallet dhe preokupimit njerëzve në Arafat? Zotit t'i falin, t'o dhikmit se qak një bo, ma më falin. Kjo është hallet dhe preokupimit njerëzve në Arafat? A nuk në gjatë kjo shumë në botë tjetër në gjatë? Njerëzit botë tjetër do të mëllohat, njerëzit botë tjetër nuk do të kjenë dalime mes një në tjetër. Dhe njerëzit botë tjetër ka një preokupimit. Kështë aspekti parë. Aspekti tyrë është ardhja e Zotit. A besëm të në që pasë të një gjykimit do të vi Zotit dhe njerëzit do t'jabë në orej për para Zotit. Edhe të në Arafat Zotit vjen qëllën një njërësë për njerëzit që ka darë në Arafat. Mendojë ti me gjasë së më tjetë për jetimin i njeriu besimtarë që e nëndonë të gjohë në përtejt dhe e ndjenë, si shka e nëndonë për Jezusit. Për të ashtu e dalë që të ashtu në mishë dhëtë fritohen me këtë që, si të mos të pitë në Arafat. Këtë duhet Zotë, sot ka zbërë në qëllën të njësë. Ka zbërë për ne. Për të falë njësë, për të pëshiru. Pra edhe Arafat i një moment tjetër, që e lidhë një shumë me Zotin, e lidhë një shumë në botën tjetër, e lidhë një në fikën në këshmesën, e në qita këto përëshin njatën, ose faktikisht duhet njatën, efektet dhe vëkitjet e vetat e përmjësimin i besimtarët, përmjësimin i tjetër i jetës të ti. Në mështë që ndroshë në bja Arafatin, në koptimin e urëcive dhe mjësim që ka Arafatin, do të ishte me të shumë ka që po, po ne po flasim se si ndikon Arafatin dhe përmjësimin dje të të brëndshme së shpirtit pastrimit njëri. Moment tjetër interesant që ka të bëjmë në haqët, të fashtu është Mustafa Fejfa. Qëndrimit Mustafa Fejfa është top e shenjë Mustafa Fejfa. Arafatin nuk është top e shenjë. Dhe qëfar është për Arafatin nuk është top e shenjë. Po pëse si ka mundësi që një tokë që në përste shenjë, tjetë ka shenjë dhekshme, se sa një, më shumë se një tokë e shenjë, për shumë se që është mundë dhe një feja. Ajo që është to për Arafatin, nuk është to për mundë dhe një feja. Urëcia, Zotë është e i cili, vlerëson, Zotë është e i cili, përcakton, dhe se kërë nuk është punë me në gjikë, në punë dhe Zotë. Normalisht, Muzdelifeja ka të një mërëci tjetër, që është se jetëra kësa e bote në njërësit e sajë nuk është kusht që tjetë e përreshme. Njërësit në Muzdelifeja krejnë to. Nuk është si përshemë një natë që funde fundit ka qatëra, nuk është si narë patë që funde fundit ka qatëra, tjë është qatë keshë morë në vetën e badaninë dhe do të keshë to, të hapën, qëtë hapën. Pra një mesaj që qa, se njërësit nuk kanë garantës. Njërë për djetarëve, bëndë një komendë interesant të vide në Muzdelifet. Thoshte, në Muzdelifet qarë për muslimon, falim në matë, krejnë gjumë dhe përqohet në esë në mjetë bëjnë në adhë në tje, halim kohë në tje dhe të tuarë. Njërë për djetarëve qarë thoshte. Këtë punë ka po për jo në esasë, njërë për djetarëve thoshte.
Dhe kapi një të shkumarën e rafatën të në mos të marru në botë marë të filanë. O, e së të shumën e për në gjohë. E Allahu që në gjithadu, u a kompeson me Muzdalifë. Keni prapë po me bo lutje dhe dua. Në Muzdalifë, ka dohet prapë në dhurin lutje dhe dua. Prapë, lidhje me Zotin, gjënë gjithadu. Përshkuar pasen në Mina dhe që të rinjë në Mina. Subhanallah, që shku në adhurin në Islam. Shkëm njërës të rinjë, qëtë me i venë të jemi, plajme, me bimë, kujtesë, mëse ka të rinjë. Dhe qëtë kjo është adhurin. Kush me të së regullat dhe liqët? Liqëvëmësi, Allah. Aja ka të shkëm njërës të rinjë, që shkëtë të venë, të formë, të falë, që shkëtë për bëjmë të të primi që të të bërë minë atë kërëti. Prapë kemi të qëfar rëmërin në esë. Ska rëmërin. Orë ka thonë dhe në në binatë, dhe në në posë. Tjetë dhe që punë, që të takonë, liqi, regula, që kanë prej zotë që të qëtarë. Që në në binatë, do të përëmë në rinjëm me dorëzimin në zotë. Pa përshë se më tjetë së përra e mështirë, jo përse në rritatë, jo përse shkëputë të ndatë. Ibrahimi, në e për të zotë për njësit zotë, qatë të ndojë bëndë në njëna? Vëndë në kajtë në qëshme, për të jeshtë njëna. Qatë të ndojë Ibrahimi bëndë për njësit zotë në njëna? Kajtë. Qatë të ndojë bëndë? Thejë të djarë, ame, kurbanë, që është simbolikë e kurbanë? Ose ku këthejët origina kësaj simbolikë? Thejë të Ibrahimi a.s. e cili në një moment sa kuar përna Zotin bëjë kurbanë dhe sakrifiko për nërësini me pitur të vetë që ishte Ismaili a.s. a ishte i kashë ka përna kurbanë. Ndëko që ne kemi përshqirë sakrifikojnë për Zotin shumë gjohë që nuk shkom të dhimbja të tyre apo shkëput e për tyre dhe i në kufinë. Dhe e në të vjedhje si shërbidhja një jërë në fëmijë. Bismillah, alhamdulillah, as-salamu, as-salamu, rasulillah, mëdhan. Falëndërëm Allah, më gjërë të gëzëgarë, më mërësitë të fëmijë të Allah, që është në Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Në moment tjetër e dresan që ka të bëjmë adhurimin e haqët është gjojtë e vërë. Besimtarët shkëputen nga minajën dhe shkojnë tek tre kolona dhe gjuajnë në luar aty. Nërmërisht, dhe nga mërë zonë sasën, të regon në urcim pëse gjuajnë në luar. Urcija është për të ngritur ose për të lartësuar Allah në gjithë dhe zedanë në duke e përmenë. Për të shumë kur gjurën kur në qëra kuat, Allah më të përë, pra më dhërit për Zotë, gjëndë që nga. Jo të përkashë, për njëri kur gjurën kur të kujton se arjumë i vërtejnë faktikisht është djallë, që ka në mëllumë. Më shkujton se mund shkujton shkujton për e ti. Ka të nduar me pejga mërët, pa përse se ka të shkujton, ama i ka të nduar, s'ka u kur shpresë. Ka të nduar me familjen e pejga mërët, si së të ndojnë me bashkëshonën e Ibrahimi, Haxherë. Ka të nduar me fëmijët e pejgamberëve, dhe ka pas rastë që ka fituar, si që ka ndonë me grumën në mëllot dhe me grumën në mëllot. Ka të nduar me fëmijët e pejgamberëve, dhe ka pas rastë që ka fituar, si që ka ndonë me djallën e mëllot. Ka të nduar me pritët e pejgamberëve, dhe ka pas rastë që ka fituar, pra të nduar sigurinë të punë. Aje që të mbrojë dhe të të ruaj është Allah. Pra në lidi, regulloj, përmjësoj punët, raportin dhe Zotë. Dhe kur gjush, ta qëshmej në të Zotë, dhe të këmbroj një e Zotët, se një nësë ato që këmbrojat, këmbrojat me ti, prapë është të dojë. Dhe t'je shumë i sinqetë që t'jeti kërë, se që ajë dha, dhe Zotë e përdoj që ajë në ti, illa e nga dhe kënë në mërë në klasin. Përveç, për rëndu të tu, sinqetës ka është të bëjë Zotë. Përndaj, kjo punë është nuk është të kamë në siguri. Mirë njëzë që i gjurë në të kolonë arë atje,
praktikisht përveç se përmendin Zotin, hidhrojnë dhe zemrojnë shejtanin me gjyrtin e kurrë. Normalisht. Pse? Tha për janë, sa ose në një ditë, e shejtanë të rëgjumun, u amirë të ebikum i pranime të të lehu. I gjyrë shejtanë të ta, dhe fejnë i pranime për në gjallë. Për më shkujto se, a i dhje mirë. Edhe i pësot më ditje, sepse a shëtë se njërëzit, muslimanët, klasë për besimtarë, nuk është se e këndaruar dhe e din shumë mirë që nëse ka një armi në rrugën e tyne për të këzotë dhe kënësia e zotë, kjo e mikë është shejtanë në mëllu, Allah në rrugën për i shërë dhe të kurëtër të ti. Normalisht që në përgjithësi, ndodhë që ku muslimanë shkojnë në haqë, në përgjithësi, ndodhë që muslimanë bëndë të një vizitë në Medinë. Dhe normalisht vizita në Medinë ka efekte dhe do më dhënje të tjera në lidi me botë dhe brëqën të besimtarë. Unë do të danë në dy atë se nuk në gjimërë në kohë atë të ndanë në qita to që nuk isha në një kohë. Para, vajtja besimtarit me dine. Po shkon ku? Në vendin ku ka jetu dhe janë në resursës. Vetëm vajtja nga Amerika në Medinë. Në këto kohë, me kushte, me komoditete, me të cita. Për jam e një zonë, sa ose me ka bërë këtë rrë? E ka bërë këtë rrë? Kushtë të në kohë? E ka bërë këtë rrë? Në dhe, pa e ka bërë në shkërë tjërë. Rezikoj 2 ose 3 njerë jetën e ti. Ti po shkon në të vend që zonë një zgjodi si vendin e emigrimit profetit ti. Në të vend të dërgjët të tretët, tretën i temin, e se që trupat të pejamerët, pejamerëve janë truat me Zotin, këtë të retova, po aty ku dërgjët e ku qëndronë pra i varosit trupi pejamerët Zotin. Në vendin më të mirë, në bisi përfaqën e tokës, në basë qapës, s'ka dhe më të njështë sa në dinë. Por vesim të tajë viziton me dinë, dhe jeton me dinë, jeton në të vend ku ka jetu pejamerët Zotin. Qëfar duhet të bëj kjo të kësimtare? Do kështoj dashurin për të dhe dashurin për sëmjetin e ti dhe uretin dhe qdo gjerje që bje nesh me sëmjetin dhe tratit e pegamerit sallatësit. Medinja, thot e jore sasen, është vendi bekuar dhe Zotin në Medinë e ka derdhur dy fishin e bekinu e që ka derdhur në meke. Si shtë të dhe nësë, Allah, Ibrahim a.s. i kërkoj Zotit që të qëndëroj me njën, dhe unë për i kërkoj Zotit që të qëndëroj me dinën. Dhe i rritëm Zotit që të derdhin me dinën, dy fishin e bekimit që Zotit ka kërkoj me njën. Për ka shkëmë me dinën, ka një fishin që vëtë harni, to ka shenjë, që nuk lejohet, nuk lejohet një të gjërës, nuk lejohet edhe në me. Një besimtar i cili jeton në Medinë për një kohë i caktuar. Dhe mund të ecë dhe mund bjerë këmbë atij apo pas këmbë atij në Jezus. Si duhet të jetë dashuria dhe malli i tij për pejgamberin e Jezus? Dhe si duhet të jetë dashuria e tij për këtë fe, të cilin ai na e dhanë neve që ne sot e gëzojmë, skema se do problemi as në shqetësimi, çdo gjë është kom mirë, ndërkohë që pejgamberi sa të përkëtej ka rrezikuar jetën katër gjallë. Ka thënë ndërkohë që njësë të kemi kaqë mirë e tonë në nga të jetër, kaqë mirë. Ishtohet dashuria, ishtohet malin, dhe nërme është këtë dashuri dhe këj mal, e po më besimtari që pastrohet, këthjelohet, dhe kjo është tematika në mësimit tonë. Një moment tjetër në të rrëtë që ka të prejme me dine, pasi muslimani ku shkom me dine, shkom që një pejgamerit dhe fatër, dhe pas taj, prej punëve që bënë muslimani në Medinë është vizita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për t'i dhënë selam. Kudo që ti jesh në botë, kudo që ti jesh në botë, në momentin që ti thua Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin wa salli ala ali Muhammedin, çfarë do? Kënd selam kush e merr? Amen. Amen, ne merrem ne atë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam.
Pejgamberi i thënë shpirtin trup, ta këtë një selam. Kështë të kalemë për një në mësës. Këmë ndodhë të do në botë që t'jesh, ndodhë kjo punë. Mirë pa aty është ndjesit tjetër. Për të ashtu është sënët dhe është mirë që në uhtim të Medinës, në uhtim të Medinës, që muslimani shkojnë e barë me një mësësën, për të dhonë për një mësësën selam, pasaj dhe Abu Bekri dhe Omeri, po për një mësësën. Si duhet jetë ndjesia e besimtare në atë moment kur ndodhet tek pejgamberi sa selam për të dhënë selam në mesjid. A nuk duhet të lejë ky moment tek besimtari efektet ndjesive për jetimet të cilat do ta shoqërojnë besimtarin edhe pas kthehet në vendin e tij? Normalisht faktikisht kështu duhet. Dhe faktikisht kështu ndonë përgjithësi, nuk sa dalë që ta bashkoj me gjykimet në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mos i jemi për atyre që do të thotë te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sok kan sok kan do të ketë njerëz që të gjykimi të shkojnë te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për të marrë prej dorës së tij të dëmtuar ujin e Kauthelit e me lajë nuk do t'i lejë disa njerëz që afrohen e do të thotë te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me lajë që ata në të mi thonë jo jo se ti nuk e di se shka ka mësajua ata në bas të jetë. Fe e ullu, sot pa sot. Edhe më do të dhe lërë në lërë, lërë në lërë. Nusë Allah, që ti jemi ditë një gjithinit për e të një njërës që do t'jene pjesë e shëfarë për Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam. E më lëgë të fut të ligjeratë, që që sallallahu alaihi wasallam me rëmën së asërës, subhanallahu alhamdulillah, shqirë dhe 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 dhe